Mirë, ne do të kalojmë tashmë mish tek tema e Maqedonisë së Veriut. Në fakt janë bërë bashk mjekët për të protestuar për shkak të një problemi, një shqetësimi në lidhje me pagat e tyre, përveç se pjesës së vonesës, nga fondi i sigurimit, duket se nuk janë kaluar në kohë. Sigurisht, duke patur parasysh edhe situatën as pak të mirë ekonomike në për gjithë Ballkanin në këto momente, ata kanë bërë njoftimin se protestohet në orën 13:00, pritet që të ndodhë kjo protest nga mjekët, të cilët janë pak kënaqur për pagat e tyre. Pra edhe nëse do t'jepet paga, sigurisht do të vazhdoj protesta për jo mirë pagimin e tyre. Do kemi mundësin që t'lidhemi me të ftuarin ton, është Sefedin Aliu, nën kryetari sindikatës së mjekve në Maqedoninë e Veriut. Mirë mëngjes, mirë se vini. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, mirë se u gjeni. Ne i dham disa detaje përse i përket protestës, por sot në orën 1, sa do t'jetë pjesëmarrja e personave cilët do të bëhen pjesë e kësaj proteste për pagat? Duke ju përshëndetur, t'i them edhe një lajm të mirë se definitivisht fondi për shëndetësi në Republikën e Maqedonisë është deblokuar, si duket dhe kanë filluar pagesa pagës mujore të muajt kaluar, që ishte një vonesë, ishte shumë problematik. Pa nisur ende protesta, shumë temi pra, mirë. Pra, për të kuptuar, doktor, fillimi i protestës suaj, apo revoltës tuaj është për shkak, sepse pagat e janarit nuk ishin kaluar ende, apo jo? Shife, problemet në shëndetësi janë grumbulluar një kohë bukur të gjatë, ashtu që kjo ishte vetëm ajo që nëziti pak në cina dhe më tepër, vonesa edhe ashtu rrëdave të ullëta që të vje dhe të kjo protest. Po, cili ishte justifikimi nga fondi shëndetësisë? Pra si e justifikonin ata vonesën e rrogës? Ba, sigurisht se edhe opinioni më i gjerë edhe në Shqipëri e din se kishte rramje e rjetit të internetit apo të programit të hakimit, si u thonë. Pa. Nuk e di gjuhën e elektronikës. Pa, ashtu që informata ishte ajo, mirë po në të gjithë në shëndetësi mendonim se diçka më tepër është në pyetje. Po tashmë? Po. Çfarë do ndodhë thashme? Do të vazhdoj protesta pas lajmit që është blokuar sistemi edhe do të vazhdoj pjesa e pagesës? Bo, ne kemi probleme shumë më të mëdhaja. Me ngrit një sigurisht se e dini me ngrit një rrogës minimale, ne kemi një gjendje dhe një situatë mjaftë, ashtu të temë absurde të ne në shëndetësi ku vinë ofrimi i rrogë i pagës minimale me rrogët e infirmiere. Nuk e disa e dinin në Maqedonim, aktualisht me ngritjen e rrogës minimale, infirmierët janë të barazuar, ajtë them kushtimisht ashtu, shembul vetëm pëndorët profesional me shkollën profesional të mesëm, janë të barazuar me rrogën më të ullët në Maqedonim. Pra, ndjes doktor që ta sqarojmë dhe për publikun. Pra, aktualisht u mor një vendim që duhet të rritet paga minimale. Kjo paga minimale rritej vetëm për infermierët? Ja, aktualisht paga minimale është barazuar me pagën e infermierëve dhe punëtorëve shëndetësor me mësim profesional. Sa është kjo paga minimale? Paga minimale është 18.000 denar, do të të një qikë më pak se 300 euro. Që të këtojme më mirë, kurse paga e një infirmieri me shkollim të mesëm, me provim profesional, me orar të punës të torësh, fillestar të them ashtu me provim shtetëror, i që më të e përse 18.300 denar ose 301 euro. Paga minimale e njëjtë? Me pagën infirmierëve të cilët e nisin me shkollë të mesme, që ta theksojmë. Të ne ndodhë barazimi i, them, ajtë kështu kushtimisht, i fshesës dhe i infirmirisë. Oke, kur ju thoni pra që... Barazimi i fshesës dhe i gjilpërës. Pra, qartë, pra kur ju thoni që është barazuar paga minimale e një infirmieri edhe me punët e tjera? Pra nuk po bëjnë diferencimin e punës, se gjithse cila prej punëve më pas i takon është dignitet i atyre që punojnë. Është një shqetësim tjetër, flasim në mjekësit. Cilat janë problemet e tjera? Mjekët sa paguen për shëmbull? Po, edhe mjekët paguen dobet, ashtu që
Pra, une kam problem t'i shëndroj këto me njëherë në euro, gjithnjë informatat i kemi në denar, po. Një mjek i cilë mbaron dhe fillon punon, pa ato shtes, pa të ardhurat shtes, dikute 600 euro, një mjek specialist dikute në 900 euro. 600 deri në 900 euro, flasim për një pag mjeku. Në shtet, po. Mjek pa specializim në rreth 600 euro dhe mjek specialist 900 euro. Kërkesa tuaja janë për rritje të pagës, apo jo? Edhe për sektorin e infermierve, por edhe për mjekët. Keni vendosur një kërkesë sa doni që rritja të jetë për secilin nga kategoritë? Po, sigurisht se po, ne kemi marrëveshje kolektive në bazë të cilës edhe bazohemi, mirë po si duket për shteti aktual nuk do t'i marrë parasysh ato, i kanë ato argumentet e veta. Rroga minimale praktikisht jetë e bazë për llogaritjen, ashtu që sigurisht që janë përpara të jetën të ardhme. Premtimet janë, kontaktet eskivohen, dhe të shofim ne sot, vetëm në ora 9 kemi thirë kryesinë e sindikatës, në ora 11 jemi në... Dhe të kemi edhe kuvendin, dhe të shofim se si të ndosim. Pavarësisht zhblokimit të pagës, protestat dhe vazhdoj, se sikur se thatë keni dhe qëllimet e tjera për të protestuar. Ne, Euronews do ju ndjekë dhe në vazhdim. Falënderit. Falënderit, doktor, që ishit me ne. Mirë, do të vazhdoj protesta e mjekëve në Maqedoninë e Veriut, ashtu si që ne informoj edhe doktori, në orën 11 do t'jetë dhe mbledhje e asamblesë, do të shojmë nëse do të mbajtë protesta në orën 13.00 apo jo. Ne do të shkëputemi për pak publicitet, po pas pak do të flasim për mësuesin, po dalin mësues, po meren diplomat, me gjitha të a jemi në një krizë në këto momente apo jo, do të diskutemi në përmjet një paneli.